Përshëndetje shikues të KlanKosovës, mirë se erdhët në emisionin tonë javor Familja ime. Faleminderit shumë që çdo herë ndani kohën dhe qëndroni pranë televizorit për të shikuar temat që ne i përgjigjem, për të diskutuar me mysafirët që kemi në studio dhe për të parë materiale të shumta që sjellin gazetarët tona. Sot në emision do të flasim për gjuhët e huaja dhe fëmijët, kur duhet ata të fillojnë të mësojnë gjuhën e dytë. Sa është ngarkesë për ta, çfarë metoda duhet përdorim që ata të kenë më të lehtë të adaptohen dhe të flasin të dy gjuhët njëkohësisht apo edhe në numër më të madh të gjuhëve, e shumë çka tjetër do të mësojmë sot në studio me mysafirët, të cilët për sot janë Ardita Bahtiri, psikologe, Melioate Spahia Limane, edukatore nga kopshti Gëzimi Ynë dhe Arbresha Belegu është një nënë e cila ka dy fëmijë, fëmijët e saj flasin më shumë se dy gjuhë. Po më shumë do të na tregojë ajo vetë. Gjithashtu në emision nuk do të mungojnë as materialet cilat kanë përgatitur Agnesa Demaj dhe Majlinda Lapashtica. Por para se të fillojmë bisedën me të ftuarit dhe para se të ndjekim të gjitha materialet, është koha fillimisht të ndjekim këshillat e ushqimeve. Mirë dita, përshëndetje të dashur miq. Sot para jush do ta prezantojmë djathin dhe mënyrën se si e përgatisim ne atë, që e përgatisim në mënyra të ndryshme, siç është kjo këtu, palpet me djath, kjo është pogaçe me djath, pogaçe të vogla në forma të ndryshme për arsye se fëmijët i pëlqejnë shumë, dhe riska buke. Do të thotë që riska buke, palpet, pogaçza i servojmë në mëngjes. Prej djathit mund të bëjmë edhe receta të tjera. Sot para jush do t'i përgatis krekerat që janë shumë të mirë. Ta provojmë. Së pari i thejmë vezët. Këtu kemi një copë djath që është pra në langun me lang zbashku, me lang djathi, që do ta shtypi pak për arsye me u përzi më lehtë. Dhe këtu kemi gjalpën, që do ta hedhim. I hedhim pra pakës krip. Tash e marrim pra lugën këtu dhe e hedhim miellin. Miell hedhim sipas nevojës, të shohim, mund t'i shtojmë pastaj nëse ka nevojë. Tash marrim këto pluhur për pjekurina. Tash është koha që ta përzim me mikser. Tash po e ngjeshim pakës brumin me dorë, për arsye me u forcu pak. Marrim të pakës miell. Këto pra do t'i nxjerrim disa forma. Këto janë format. Fillojmë me këtë.
Tash po hedhim disa kokra susami për mi. Tash është gati dhe mund të fusim në furrë. Do t'i nxjerrim nga furra. Koha e pjekjes së tyre është 10 minuta. Pra, kjo ishte e tëra që kemi përgatitur për ju. Këto janë shumë të mira dhe sidomos për fëmijët tonë që kemi këtu në Kids Akademi, ata i dëshirojnë shumë format e ndryshme. Jemi këthy prapë studio, por para se të fillojmë biseden, mos të harrojmë të përmendim që të pranishëm në studio sot i kemi edhe fëmijët nga kopshti i ëndrave, të cilët janë duke lozur me lodrat të cilët në studion tonë gjenden, por nuk do të flasim për këta fëmijë, ne do të flasim për gjuhët e huaja. Ka shumë fëmijë që sot flasin edhe gjuhë tjetër përveç gjuhës shqipe dhe e kanë shumë të lehtë madje të adaptohen dhe të mësojnë të dy gjuhët njëkohësisht. Arbresha është një nënë, është një shembull i tillë, e cila i ka mësuar fëmijët e saj të flasin edhe gjuhë tjera. Mundesh me na tregu pak më shumë Arbresha, në cilën moshë ke filluar me mësu gjuhët e huaja fëmijëve? Po, unë e kom djalin 9 vjeçar dhe vajzën 3 vjetë e gjys. Djali bebe kur u kon, ja kom nis me këndu anglisht. Kom pas qef aj me ditë edhe anglishtën, po edhe shqipen për shkak që këtë familja e me jeton jashtë. Për shkak udhime të shumta që i bojmë, kisha qef edhe aj me ditë me komuniku me tjertë atje. Leoni sot i zotron 2 gjuhët, shumë mirë. Libra lexon anglisht, po se ka problem edhe shqip, shqipen e zotron shumë. Njëtën gjëjën e duke praktikuar dhe me vajzën Stinën? Edhe me vajzën Stinën, po. Stina momentalisht 2 gjuhë i flet në shtëpi. Ajo që është interesant është që familja juaj dhe ti ku ke jetuar është vendi në Norvegji. Ja kemi nisë edhe norvegjisht disa fjalë me fol. Për Stinën po është shumë kënaqësi ajo. Leoni pe ka pak më vështirë tash, po na kemi një herë në javë në shtëpi ku folim veç gjuhë huaja. Të ditën folim veç anglisht. Për shkak fëmijët mu adaptu, se shqip kanë gjithku, e kanë në kopsht, e kanë në shkollë, në familje. Kom qef që me zotru mirë edhe atë gjuhë. Një shembull të tillë me kopshtet nuk mund ta gjejmë në të gjitha kopshtet, po në gëzimin disa kopshte kanë fillu, po e kisha cikë që Leoni ja ka nis vitin e kaluar në shkollë, domethënë 3. klasë ja nisin. Kisha propozu ma heret me ja nis gjuhën e dytë. Dhe tjetra është që ato mësuse duhet me zotru gjuhën mirë, se ato i jepin shembull fëmijëve edhe shumë fëmijë ditë sodit në Kosovë pëmsojnë theksin gabim. Adhe në fjallë pithojnë gabim, nuk po di tash ku o faja, atë është të mësusja. Po, apo të fëmijët. Nikosisht Leoni është edhe në kurs privat, qëtash, në Britanika. Shumë të mirë ata, janë të punu shumë mirë me djalin. Se edhe për ata që e ka në shkollë, Leoni veç i ka kalu ato faza fillestare. Për aj mos me hup, për mos me hup në njënjen me dash me mësu ma shumë. E keni dërgu edhe në kurs? E kom dërgu, po, edhe në kurs.
Një gjë të tillë e praktikojnë edhe në kopshtin Gëzimi Ynë, ku Meliatja është edukatore në këtë grupin mozaik, siç e quani ju, ku i mësoni gjuhën turke fëmijëve. Tregon për cila mosha i kryesisht i zgjedhni këta fëmijë? Unë kisha dashur një njoftoj pak për grupin mozaik. Grupi mozaik është formuar që në vitin 2007 nga organizata Save the Children. Aty kemi fëmijë që i takojnë dy grupeve etnike, grupit etnik turk dhe shqiptar domethënë. Edhe mësuesit janë nga dy grupet etnike, fëmijët janë të moshave të ndryshme, prej 3 deri në 6 vjet. Edhe aty punojmë së bashku me të gjithë fëmijët. Me të gjithë fëmijët. A është e vështirë? A pranojnë lehtë këtë ndryshim të gjuhës, të ktheksit? Jo, kisha me thënë, nuk është e vështirë, nga përvoja që kam, nuk vrejhet dygjuesia, pasi që fëmijët janë të barabartë dhe loja është ajo që i bashkon fëmijët. Po. A konsiderohet ngarkesë Ardita ju si një psikologe që fëmijët në moshë të tretë mësojnë gjuhë dytë apo është diçka që e mësojnë më lehtë në atë moshë? Në fillimet kur kanë filluar dygjuesia, siç e përmendi mësuesja edukatorja, ka qenë pak ndilim prej prindërve, është tepër ngarkesë e madhe që fëmijët të krahas gjuhës amtare që ekspozohen vazhdimisht në shkollë, në shtëpi, me shokët, shoqet, të mësojnë edhe një gjuhë tjetër krahas saj, domethënë gjuha kryesisht tek ne është gjuha angleze që mësohet fillimisht në shkollë. Studimet kanë treguar që fëmijët lindin me një aftësi për të mësuar gjuhën. Ata shumë shpejt i dëgjojnë, i identifikojnë tingujt e gjuhës vet. Normalisht prindrit e dinë më mirë të kur fëmijët edhe fillojnë, i thonë tingujt e parë gjuhës shqipe, mam, bab. Krahas saj dhe fëmijët e tjerë, jo vetëm shqiptar flasin, po edhe fëmijët në mbar botën e kanë një orë biologjike, do të mund thoja ku fillojnë edhe i thonë tingujt e parë. Nuk është absolutisht hutuese ose vështirë për fëmijët. E përmendi prindja shumë mirë që ka fillu me njoftimin e fëmijëve qysh nga kur kanë qenë foshnje, dhe është shumë e dobishme edhe e nevojshme, po të sotme që të mësohet edhe një gjuhë e re. Andaj sa më herët të bëhet një ekspozim e fëmijëve ndaj tingujve gjuhës është më e lehtë për ta. Kohët e fundit në disa shkolla është fillu si pilot projekt që të mësohet gjuha angleze që nga klasa e parë, mandej krahas gjuhës angleze të futen edhe gjuhë tjera në kurrikulën edhe mësimit e domosdoshme të shkollimit parafillor dhe fillor. Po më vjen mirë që pas ka kopshte që në Kosovë e njoftojnë fëmijën me gjuhën tjetër, se në media, në televizione, në për teknologji, kemi shumë aplikacione ku fëmijët mësojnë për gjuhën angleze, po ndrysh është një të mësuar i institucionalizuar në shkollë, ndrysh është mësuari që ne i bëjmë fëmijëve në familje ose në shoqërinë tonë më të ngushtë. Që fakti që fëmijët mësojnë shumë lehtë edhe që pranojnë shumë informata, na dëshmon edhe Agnesa me disa fëmijë. Po pra si që tha edhe psikologja, për këtë nështë mund të me pas shembull shumë të mirë, veç nëse hapim faqen YouTube edhe shkruajmë fëmijët multilingual, me që kemi shembuj të shumë, që për një fëmijë është mëse normali të flasin shumë gjuhë, 2, 3 ose edhe më shumë. Numri i fëmijëve është i madh që flasin shumë gjuhë, gjithashtu edhe numri i gjuhëve është mjaft i madh që mundet me folë fëmijë. E kemi edhe një prej kurioziteteve mjaft mëdha që ka marrë për masa mjaft botërore ndoshta të popularitetit, është një djalë i cili i fol 20 gjuhë. Kjo ndoshta mundet me u quajt pak e tepërt, mirë, po është kuriozitet. Po ne në storje e kemi përmbledh disa prej shembujve shumë të mirë se si fëmijët mund të arrijnë të zotojnë më shumë se 2 ose 3 gjuhë. Fjalët e para të fëmijëve janë të arta. Secili fëmijë për një kohë dëgjon prindërit e të afërmit, e çdo kanë që e rrethon, deri të merr guximin që edhe ai të flas. Por çka nëse ai është pjesë e një ambienti ku flitet më shumë se një gjuhë? Kur janë të vegjël, ata kanë aq kapacitet sa të adaptojnë për vete gjithçka që i ofrohet. Këtë shembull, më së miri e japin këta fëmijë të cilët arrin të bëjnë kombinime të përkryera të shumë gjuhëve. I am American. Jam në ingles e spanjol. Poliglot është termi i cili i përmbledh ata. Pa asnjë problem, fëmijët mund të zotojnë më shumë se një gjuhë. 我讲中文和英文，I'm American. Kjo më së shpeshti ndodh kur fëmijët jetojnë në një vend, ndërkohë që prindërit i kanë etnitete të ndryshme. My boy is 5 but already
por ka raste kur një fëmijë është vetë interesuar për një gjë të tillë. I speak a little Japanese, but 5 vjeçarja Mabo Liceu i flet 7 gjuhë pa asnjë problem. Chinese, and I speak Arabic. Ajo nuk ngatron asnjë shprehje në mes të gjuhëve. 7 orë në ditë, ajo trajnohet për këtë gjë, me dëshirën e saj, e që e bën shumë të lumtur. Hello everyone, my name is Stas and I'm from Ukraine. E nëse dyshoni që një fëmijë mund t'i zotoj 10 gjuhë, këtë dilem e heq Stanislav Krikun. Djali nga Ukraina është i gatshëm që të flasë 20 gjuhë. 17 vjeçari, këtë talent tek vetja e ka vërejtur prej fëmijërisë dhe vazhdimisht ka punuar në këtë drejtim. Stanislav krenohet me aftësinë e tij, duke i motivuar të gjithë që nëse dëshirojnë, ata mund të flasin shumë gjuhë pa asnjë problem. E metodat për mësim më të lehtë janë të shumta, por më të preferuarat janë ato përmes muzikës, librave me vizatime të cilat zgjojnë kurreshte të mëdha dhe filma të animuar. E një ndër mënyrat po ashtu shumë praktike janë bisedat e prindërve përballë fëmijëve në gjuhën që ata pretendojnë t'ua mësojnë. Asesi nuk preferohet presioni dhe mësimi klasik. Kjo do t'ishte si obligative dhe fëmijëve nuk ju pëlqen. Përbrisht kemi parë që fëmijët mund të zotrojnë gjuhë të shumta, ju e thatë më herët që tash keni filluar dhe gjuhën e tretë të tentonit që ja mësoni fëmijëve. Në fakt është gjuha jote që e ke folur gjatë gjithë rinisë tënde. A kishe pas qef që me kthy pak vitet edhe më mësu Leonit ndoshta më herët këtë norvegjishten apo? Kom gabu që s'ja kom mësu ma herët. Kom tentu, po kom gabu që s'kom jep ma shumë rëndësimi. Me që Stina po e kap më lehtë. Stina ma lehtë pe kap. Edhe pe ka ma letë kur unë shkoj në Norvegji dhe i vizitoj shoqet e mija dhe fëmijët e saj, po kom qef Stina me komuniku se ato nuk din shqip. Norvegji, anglisht pak, adin po din po merem, kryesisht anglisht foli me vizit. E kisha pas qef Stina dhe norvegjisht me mësu, me pas ma letë. Po anglishten mendoj që të gjithë duhen me mësu, se kur e din ti anglishtin ti hap dyrë për gjithë shka në tarmen, edhe është një... Mundësi e dhirë që edhe ku do që mëson, edhe fëmija nuk ndihet në ndjen huaj, kur e din një gjuhë tjetër që mund komunikoj. Sidomos kur të rritesh, qka do që do me bo, ku do që do me shku, me mësu kulturat ndryshme, me mësu kritiki në anglisht. është mirë emisionet, nëse fëmijët shikojnë emisione, mos me lëshu shqip, lëshojnë i pak anglisht, i ki ato, i ki edhe Nickelodeon e qëto tjera, janë në gjuhë angleze, kurse kur janë në mosh ma të vegjel, është shumë mirë përmes lojes, përmes këngëve, që atëheri kuptojnë edhe i zotrojnë ma mirë të mitë. Po, e mësojnë më letë. Ma letë. Në kopësinëzime jënë e thema herët që janë grupë moshat të ndryshme, ndërsa prindrit sa kanë qenë të gatshëm, sa kanë pranuar mirë këtë fenomen për të mësuar fëmijët e tyre gjuhën e dytë, gjuhën turke? Shiko, atë në kopshtin tonë kemi fëmijët që i takojnë dy grupeve etnike. Do më thanë, ka qenë shumë i mirë të ardhur projekte se program për fëmijët multietnik, pasi që nuk ka pas me heret për fëmijët turq, prej 3 vjetë dhe në 6 vjetë, kopshtës institucioni parashkollore të mësuar turqishja, kështu që prindët kanë qenë shumë të kënaqur edhe janë shumë të kënaqur me këtë projekt, ka pas interesim shumë të madh, edhe prap ka interesim, jo vetëm për familjet turke, mi po edhe për familjet të komunitetit shqiptar, se përveç lojës dhe aktivitetet tjera që bëhen në kopsht, ata mësojnë edhe një gjuhë tjetër, mësojnë për kulturat e njëri tjetrit, zakonet, traditat, çdo gjë tjetër që për një komunitet tjetër. Ndërsa ka aty në grup që e din edhe një gjuhë të tretë? Po, unë kam pas rastin me pas një fëmijë i cili ka fol 4 gjuhë. 4 gjuhë. Po, do më thamë prindi i ka fol, baba i ka fol turqisht, nana ka fol anglisht, gjysha i ka fol bosnjakisht, edhe na shqip që kena fol se edukatorë shqip. Do më thajna, një kosik i kam mësu të 4 gjuhët. Mirë po, nga një herë kishte nga tresa se si të përgjigjej, do me thonë, unë dalë kem andej të adha këtë përgjigje. Se ka qenë fëmijë shumë i vogël, ka qenë 3 vjetë. 3 vjetë? 3 vjetë.
studim I cili ka qenë, sepse sipas një studimi të Universitetit të Birminghamit, thuhet që fëmijët lindin me një gjen I cili u amundson në shta mësimin e shumë gjuhëve. Mirë po problemi vetëm që mundet me qenë është kjo përzierja, sepse është një hutim për ta nëse janë në një ambient ku ka persona të ndryshëm se cilit me çfarë gjuhe ti flasin. Për këtë arsye nështë duhet me punu më shumë me këtë mumuar. Po, është kjo interesante. Është normale fëmijët kur flasin 2-3 gjuhë tuaja ti ngatrojnë ndonjëherë, por ne si të rritur nuk duhet t'ju bëjmë presion atyre dhe të themi se gabuat ose jo. Është mirë që çdo herë arritje të fëmijës, qoftë edhe një fjalë vetëm nëse mëson ta përforcojmë atë, ta largjojmë atë, edhe ta vrejmë progresin e fëmijës në cilën do prej gjuhëve që flasin. Si prindër, nëse prindërit flasin 2 gjuhë dhe nuk janë të dytë për shembull tek mësuesi shqiptar, njëri flet gjuhën shqipe, tjetri angleze ose cilën do gjuhë, është mirë që fëmia të mësohet me secilin prind të flas gjuhën e vet. Me prindin e gjuhës shqipe të komunikojë vetëm shqip dhe me prindin e gjuhës angleze të komunikojë vetëm anglisht. Edhe në orët e mësimit të gjuhëve angleze, të cilat janë të dedikuara për të mësuarit e një gjuhë të re, mësimdhënësit them të duhet ta kemë parasysh që të flasin fëmijëve vetëm anglisht, ata të mësohen që gjatë orës anglishtës nuk kemi komunikim në gjuhën shqipe dhe duhet patjetër ta zotrojmë atë gjuhë të re. Sa më herët fëmia të ekspozohet ndaj tingujve të një gjuhe të re, aq më herët edhe e ka pat gjuhë dhe ka shumë më të lehtë që ta përcjell në vazhdimsi. Pëlqeu studimi që e përmende, është normale që secili fëmijë, jo gjithë e dim, lind me aftësinë për të mësuar gjuhë, edhe sa më herët dëgjon tingujt e një gjuhe, aq më herët do të arrijë atë gjuhë. Normalisht që fëmia fillimisht dëgjon tingujt e gjuhës shqipe, gjuhës janë në Kosovë, gjuhës amtare, fëmijë tjerë normalisht të gjuhëve të veta, andaj edhe më shpejt e kapin gjuhën e tyre amtare se sa gjuhët e tjera. Ndërsa cila është më lehtë për logjikën dhe psiqikën e fëmijëve, cila metodë e tarbresha që ndoshta përmes lojës, muzikës, për t'ja futur në kokë një gjuhë tjetër fëmijëve? Gjuha e cila dëgjohet më tepër është më e lehtë mësohet. Fillimisht normalisht fëmia është I lidhur shumë me prindin, gjatë viteve të para të jetës është I lidhur shumë me prindin edhe me ambientin në të cilin jeton. Ai aty absorbon gjithkohës thith informacione, jo vetëm përmes të parit, po edhe përmes të dëgjuarit, tingujt e ndryshëm. Normalisht fëmijët mësojnë shumë më tepër përmes aktiviteteve, lojrave, gjëra të këndshme për ta, e po ashtu shumë edhe përmes bashkëmoshatarëve. Nëse bashkëmoshatarët e tij flasin gjithkohën në gjuhën shqipe, ai do të mësojë fjalë të reja të gjuhës shqipe. Nëse bashkëmoshatarët flasin fjalë të gjuhëve të huaja, ai do të mësojë, do ta pasurojë fjalorin e tij. Normalisht që duhet kemi kujdes edhe të shqiptojmë mirë fjalët si në gjuhën shqipe si në gjuhën e huaj. E përmendi Arbresha më herët brengën e saj që ndonjëherë në kurse nuk I duket se e theksojnë mësimdhënësit në kurse, por në për shkollë është fjala kudo që fëmia jote është I ekspozuar ndaj një gjuhë të huaj. Ka qef që ajo fjalë të shqiptrohet në gjuhën e duhur. Përndryshe fëmijët mësojnë aq sa dëgjojnë edhe se gabimi Leoni e korrigjon mësuesen. Po, se e kam su më herët. Në shkollë më herët. Ajo është gabim, adhe nuk kom qef që djali jam e korrigju mësuesen, po pasaj e zotron është gabim apo jo, nuk e dim. Për fëmijën është e drejtë. Po, është e drejtë e ti të drejtë. Për ty si prind dihesh keq pse fëmia jote po e kundërshton mësuesen, po ndonjëherë edhe ne normalisht edhe mësuesit edhe gjithë profesionistët nuk kemi pa gabime, por mira është që t'i vrejmë gabimet më herët edhe të punojmë në ato gabime në mënyrë që aq më tepër mësimdhënësit kur jemi çdo ditë përballë me fëmijët, të mos japim shembull të keq, jo vetëm gjuhës, po edhe të sjelljeve dhe gjithçka tjetër që fëmijët marrin prej neve. Jo, po është gjëna, apo kupton se ka fëmijë që në klasën e 3 për herë parë ndin gjuhën angleze. Edhe është shumë gjëna, është ata më mësojnë gabimisht prej fillimit. Unë po sigurisoj që jemi çu krejt në përkurse se dikush ka kushte, dikush jo, edhe ato po kushtojnë. Po, me janis me televizor, se ti këtë janë gjuhën angleze atë. Nëse prindi se din, dështë aj më mësu pak se dhe aj mënyrën që shë interpreton fëmijëve të vetë, indikon që ajo. Duke marrë parasysh faktin që shumica e prindërve I japin telefonat e tyre, mjetë e tjera për të lëshuar muzikë dhe lojat të ndryshme, këtë hatë mund të marrin edhe të lëshojnë diçka në një gjuhë tjetër, përveç atyre në gjuhën shqipe. Apo një kong, thjesht një kong. Fëmijët tjetër e
kam unë këto. Ose prind mund të bëjnë edhe kështu. Edhe prindrit kishin mujt me fillu me mësu fëmijëve të tyre gjuhën, është fjalori im i parë ilustruar, shqip, anglisht edhe italisht, është për të dyja gjuhët, është një fjalor i cili është i përshtatshëm për krejt prindrit bashkë me fëmijët e tyre prej kur ata fillojnë është ati identifikojnë format e ndryshme. Këtu kemi ilustrime mjaft të bukura, cilat i përkthejnë fjalët në anglisht si dhe në italisht. Në këtë formë, në mënyrë shumë të drejtë dhe korekte, mësojnë fëmijët se si të flasin dhe më pas gjithashtu për shkak të këtyre ilustrimeve dhe tregimeve që tregohen në këtë fjalor, atyre ju intereson edhe më shumë dhe vazhdimisht kërkojnë fjalë të ndryshme. Kështu që për një çmim prej 8 euro në librarinë Artini mund ta gjeni këtë libër. Dhe mund përfitojnë shumë nga ky fjalor. Edhe janë shumë efikase këto libra se një pedagogi norvegji mu ma ka sjell, po norvegjisht ajo është. E ki qështu fotot për fjallën edhe për fëmijë. Kjo zgjon kurreshtin shumë. Shumë zgjon kurreshtin. Me siguri kjo është një ndër metodat me praktike që rekomandohet në përdor. Ndërsa për mos me lënë anash, ne kemi edhe disa pyetje të qytetarëve, që është një rubrikë rregull që ata pyesin për mysafirën në studio. Kisha preferuar ta dëgjojmë parën fillimisht. Prej cilës mosh është adekuate që fëmijët fillojnë me gjuhën e huaj? Ardita, e kemi dëgju pyetjen, nëse mund t'i përgjigjesh. Cilës mosh është mirë fillojnë me një gjuhë të dytë ose gjuhë huaj. Vitet e para tjetës janë koha më e përshtatshme ku fëmijët mësojnë, jo vetëm aspektin gjuhësor, por zhvillimit janë. Ndaj sa më herët që tjetë e mundur, nëse prindrit e zotrojnë mirë një gjuhë të huaj, aq më e dobishme edhe më e lehtë do të jetë për fëmijën që ta mësojë atë gjuhë. Nuk e di nëse me rregulloret e reja dhe udhëzimet e reja administrative në Kosovë do të filloj që nga klasa e parë, po unë personalisht do të preferoja që nga kopshtet, që nga qerdhet të ekspozohen qoftë me këngë, lojra, fjalë të reja, me libra me ilustrime, ke një shembull shumë i mirë fjalori me ilustrime, fëmijët më së miri mësojnë. Kur ilustrohet një pamje, një emërtim me një figurë, pastaj edhe mësuesi e shqipton atë fjalë. Sa më herët që tjetë e mundur është më mirë për fëmijën. Fëmijët që mësojnë 2 gjuhë ose që zotrojnë gjuhë janë shumë më fleksibil, kanë aftësi shumë më të mëdha, kanë treguar rezultate më të larta në testet të inteligjencës, janë më të hapur me njëri tjetrin, mësojnë shumë për kulturat e ndryshme, andaj është edhe dobishme njohja një gjuhë të dytë, të tretë ose sado që është e nevojshme ose Ndërsa kemi edhe një pyetje tjetër nga qytetarët, ta dëgjojmë edhe atë. Atëherë unë kisha dashur me ditë deri në sa gjuhë mundet mi përballu, sa gjuhë të huaja mundet mi përballu kapaciteti i një fëmije të moshës 10 vjeçare. Po, Ardita, të lidhemi pak, do më thënë, sa gjuhë mund të ketë një kapacitet një fëmijë t'i zotroj deri në moshën 10 vjeçare? Do më thënë, po. Varet nga shumë faktorë, fillimisht nga familja, a është një familje cila ka shumë gjuhë, në atë familje flitet shumë gjuhë. Mos ka dashur të ajo sa është aftësia individuale, varet shumë prej aftësive të individit edhe sa ka qenë dëshira ose interesi, motivimi i tij për të mësuar ndonjë gjuhë. Ekzistojnë shembuj 3-4 gjuhë nga një fëmijë, mirë po e patëm edhe një kuriozitet ku tha 20 gjuhë, nuk e di, me siguri mbetet bën studime, ulëmtime për të parë më konkretisht kapacitetin ose aftësinë e fëmijëve për të nxënë një gjuhë të re. Ndërkohë me që po flasim për vitet e para dhe që rekomandohet që me që është zhvillimi i tij i hovshëm në atë periudhë, a rekomandohet që në atë moshë të përzijem 3 gjuhë, për shembull amtaren dhe 2 tjera, apo duhet presim siç ka bërë Arbresha të mësoj një herë shqipen, pastaj anglishten dhe pastaj të tentojnë tjetër gjuhë? Jo, domosdoshmërisht duhet të presim. Ideja është që secila gjuhë të përforcohet, të mësohet nga secili individ. Për shembull, nëse prindrit janë i dinë 2 gjuhë, edhe në të njëjtën kohë fëmia shkon në kopsht, aty flitet një gjuhë e re, ideja është që të 3 gjuhë të mësohen gradualisht njëra pas tjetrës dhe çdo ditë të ekspozohet për një kohë të caktuar ndaj atyre gjuhëve. Të prindit të luajë bashkë me fëmijën, të përsërisë një fjalë të re, një emërtim të ri, mandej fëmia ta përsërisë bashkë me prindin njëjtën fjalë, njëjtë edhe në kopsht bashkë me mësuesen, me edukatoren.
përfshirën edhe me gjithë faktorët ose gjithë mësuesit e gjuhës së re të fëmijës, paralelisht të trija bashkë. Meliate, çfarë metoda përdorni kryesisht që një fëmijë përveç gjuhës amtare t'ja mësoni edhe gjuhën e tij? Në grupin tem përdori metodat ndryshme, një ndër metodat është metoda përmes lojës, metoda komunikimit, metoda zhvillimit të aktiviteteve në grupe. Janë shumë metodat të cilat ndikojnë në zhvillimin e të forit të gjuhës së dytë. Mirë po loja është ajo e cila i nxit më shumë të fëmijët që ta flasin gjuhën e njëri tjetrit. Në lojë zhvillohen gjitha fushat e zhvillimit të fëmijës, domethënë si në gjuhën matematik, njohje, gjitha fushat domethënë përmes lojës kontaktojnë ato dhe ato i mësojnë të gjitha. Domethënë loja. Pastaj është mënyra e komunikimit, domethënë kur fëmijët ulen në radh, edukatorja flet në gjuhën shqipe për shembull, edhe ata gjithë dëgjojnë në gjuhën shqipe. Domethënë mënyra e Qysha da të gjë, po. Është një diçka që nuk është vetëm kontakt, komunikimi, domethënë është ajo më që ndikon në mësimin e gjuhës. Nëse nuk i komunikon mes njëri tjetrit, atëherë gjuha nuk mund të flitet. Nuk mund të flitet, e vërtetë. Dhe ne në storje, kemi vizituar kolegjin ISPI, pasi që tashmë një gjuhë tjetër e huaj është bërë domosdoshme ta di se cili fëmijë, se cili njeriu veç në Kosovë, por në gjithë botën. Ne kemi vizituar kolegjin ISPI, ato ku mësohen disa gjuhë të huaja, domethënë përveç gjuhës amtare, fëmijët kanë mundësi të mësojnë më shumë se 2 gjuhë të huaja, domethënë mësojnë turqishtën, anglishtën, edhe një gjuhë tjetër që ata dëshirojnë, domethënë varet prej studimit që ata dëshirojnë të përfundojnë, domethënë mësojnë gjuhën italishte ose gjermanishte, kështu që një shembull të tij përveç kopshtit juaj, domethënë e bën edhe ky kolegj, i cili është shumë i mirë, kështu që mundna me pasojë më komplet. Prezenca e nacionaliteteve të shumta në vendin tonë ka bërë që gjuhët e huaja të jenë shumë të nevojshme. Të pakta janë kopshtët që mësojnë të veçdit një gjuhë të dytë. Ndërsa në shkolla fillore është klasa e tretë, ajo që njofton fëmijët me gjuhën angleze, por jo edhe në shkollat private. Një mundësi më të mirë e ofron kolegji ISPI, i cili qysh nga mosha parashkollore i njofton fëmijët me njohjen e shumë gjuhëve të huaja. Grup posha 3-4 edhe 4-5 e kemi plan program në gjuhën shqipe. Faktisht kemi sistemin tonë, po gjuha e zhvillimit mësimit është shqip. Kurse kur kalojmë në parashkollor, aktivizojmë nga parashkollor deri klas 5, aktivizojmë 3 klas, 2 klas janë plan programi Ministrisë Kosovës, edhe 1 klas e kemi klasat internacionale. Klasën e parë të... Që keni të mësu? Cilën gjuhë? Anglishtën, për me është shqipën, edhe orin tjetër kam anglishtën. Şimdi burada bir tavşan ailesini görüyoruz. Tavşan ailesinde kimler var? Eğil parmak kaldıralım. Në klasat internacionale 100% mësimet po zhvillohet në gjuhën angleze dhe librat e kemi nga Oxford, do të thënë pajisur edhe me tabelat magjike, me tabelat elektronike. Po për çdo nacionalitet kemi edhe gjuha amtare, do të thënë për fëmijët vendasit, për fëmijët shqiptarët kemi shqip për ata që janë turqish ose sipas nacionalitetit, po bëjmë edhe gjuhë amtare. Rëndësia e gjuhës angleze në këtë shkollë luan një rol mjaft të madh. Sistemi i shkollës 8 orë kanë gjuha shqipe, do të thënë plan program 8 orë ekziston gjuha shqipe, edhe 8 orë anglisht. Ka rëndësi aq sa gjuha shqipe kemi edhe anglisht. Do të thënë anglisht janë një nga lendet si shtylla kryesore i shkollës, pa anglisht nuk mund të zhvillohet mësime tjera. Por jo vetëm kaq, këta fëmijë kanë mundësinë të mësojnë edhe më shumë gjuhë. Gjuha anglisht duhet mësohet se zbon, si gjuha e dytë të huaj kanë edhe gjuhën turke. Gjuhën turke nuk ka një ngarkesë aq sa anglisht, po një pjesë të madhe fëmijët po mësojnë, të paktën komunikimet ditore, gjërat elementare, ose nëse kanë një problem, po shprehin problem natyre. Varësisht nga dëshira dhe vullneti i fëmijëve, ata mund të zgjedhin të mësojnë edhe gjuhën e katërt.
Kur kalojnë shkollën e mesme në klasë 11-12, sipas drejtimit të universitetit, nëse do ikin në Gjermani, po mësojnë edhe gjermanisht, po marrin njohuri të paktën për gjermanishten, nëse do ikin në Itali, po mësojnë edhe italishten. Kjo varet si do të jetë kërkesa e studenteve për studimet e larta për universitet. Güzel. Evet, şimdi bal kabaklarının çizgilerini ne yapacağız? Birleştireceğiz. Şimdi bal kabağı... Kemi parë një material që ka mundësi edhe në Kosovë që fëmijët të zotrojnë mirë gjuhë tjera përveç gjuhës anëtare. Tregon cilat janë synimet tuaja ndaj Leonit me që ka kapacitet ai, a do doje ta dërgoje në ndonjë kolegj ose diçka të tillë ose në Norvegji me që ju jeni rritur atje? Unë po kom qef në Norvegji, po ai s'po ka qef. Ai e ka synim në Londër me shku. A në Londër? Se që ai vetë e din edhe pejtash në jetë ka e din që jashtë do me shku diku. Për që ata edhe ai jep edhe zërë me zëtru gjuhën sa ma shumë. Leoni librat që i lexon krejt anglisht i lexon. Edhe shqip, se nuk e lo mungu edhe ata, po shumicën anglisht i lexon edhe që ato i pëlqen ma shumë. Në pjesën e ti të anglishtës. Shumë. Ndërsa prej fëmijëve të cilet keni përcjellur në gjeneratat të ndryshme që keni dërguar dhe në klasë të parë, a ka pasur ndonjë pastaj me prindrit nëse jeni takuar kur kanë shkuar në shkollë që s'mësojnë me atë gjuhë dhe mësojnë tani anglisht? Në vështirësi tjera që janë paraqitur tek ata fëmijë. Ndoshta e kanë harru nëse nuk u praktiku gjuha turke, po mendoj për komunitetin turk, ata fëmijë që kanë qenë shqiptarë në klasën tonë, kur ka shkuar në klasën e parë kanë mësuar shqip edhe anglisht. Domethënë, ndoshta e kanë harru mirë, po ajo dëshira që kanë pas për ta mësuar gjuhën turke, domethënë që është vërejtë ato se kur e mëson gjuhën e njëri tjetrin lidhen në afërsinë mes vetë fëmijët. Domethënë kanë ardhur dhe kur e kam pa mësuesen turke, kam përshëndet mënyrën turqe, dhe më thonë gjuhën turke. Nuk e din, ndoshta mënyra e komunikimit edhe ajo ndikon që mos të harrojnë gjuhën tjetër. Ardita jemi në minutat e fundit, të kisha lutur për gjitha ata prindë të cilët janë optimist dhe tentojnë shumë që fëmijët e tyre të mësojnë edhe gjuhë tjera, duke mos e konsideruar shpesh që janë duke bërë presion, deri në çfarë mase duhet të tentojmë, sepse jo të gjithë kanë dëshirën dhe vullnetin të mësojnë edhe një gjuhë tjetër. Prindrit do të lënë fëmijët të lirshëm, natyrshëm të bëjnë zgjedhjen e tyre, jo vetëm në mësimin e gjuhës angleze, por mësimin e gjitha lëndëve tjera, mos bëjnë presion, po të përforcojnë ato mësimet e tyre, të kushtojnë vëmendje shpërblimeve, jo shpërblime gjithë monetare mund të jenë, po një bravo, një entuziazëm i treguar nga prindi mjafton për fëmijën që ta vrejë që prindi po ndihet krenar pse fëmia i tij ka arritur. Do normalisht i përkrojmë jo vetëm prindrit, edukatorët, po gjithë ata që janë pjesë e shoqërisë, mësimin jo vetëm të gjuhëve angleze, por një zhvillim sa më të mirë dhe të shëndetshëm të fëmijëve tonë. E gjuha angleze, e gjuhët e huaja, këto kohë kanë një potencial shumë të madh që fëmijët mësojnë edhe të njohin edhe kultura e etnitetet të tjera, pse jo mos i dërgojmë në kurse, po mirë që e kemi edhe në shkollë, po krahas shkollës edhe në kurse të interesave të fëmijëve dhe gjërave që fëmia pëlqen t'i bëjë. Me që ju jeni psikologë në një shkollë fillore dhe keni kontakt shumë me fëmijët. Çdo ditë shumë. E vreni, domethënë viteve të fundit këtë entuziazmin e fëmijëve për të praktikuar, domethënë gjuhët e huaja? Në shkollën time, fëmijët për herë parë kontaktin me gjuhën angleze kanë në klasën e 3 dhe vrehet shumë dëshira e tyre për të mësuar një gjuhë të huaj. Normalisht krahas librave kanë edhe televizioni ku mund ndjekim programe në gjuhën angleze dhe është e këndshme për fëmijët që të mësojnë një gjuhë të re. Faleminderit shumë Ardita që keni qenë mysafirë, shpresoj që do të shihemi prapë në tema të tjera. Faleminderit. Faleminderit miliardet edhe juve, faleminderit Albresha, unë uroj që edhe Leoni edhe Stina të mësojnë edhe në norvegjishtën, të mos të dëshprojnë ty me që është gjuha juaj e preferuar dhe me që jeni rritur me atë gjuhë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit edhe juve miq, pra e kuptuam që nuk është gabim nëse tentojmë që fëmijëve të mësojmë edhe ndonjë gjuhë tjetër, derisa ata mund të shikojnë filma vizatimor apo muzikë apo dhe libra të ndryshëm në gjuhën shqipe, njëkohësisht mund të bëjmë të njëjtën gjë edhe në libra dhe këngë dhe muzikë në gjuhë të tjetër të cilën ne dëshirojmë që atyre t'u mësojmë. Kapaciteti i tyre për të mësuar në moshë të hershme është shumë më i madh se sa kur të rriten. Atëherë provoni, kushtoni disa kohë, disa minuta dhe ata do të zotrojnë edhe një gjuhë tjetër përveç gjuhës anëtare. Faleminderit shumë që ishit me ne. Do të shihemi nesër me një temë tjetër. Mirëmbëjtje.